Sot në Shkup u nënshkrua marrëveshja për bashkëpunimin reciprok për fuqizimin ekonomik të grave në vendet e Ballkanit Perëndimor, ndërmjet dhomës ekonomike të grave të Kosovës, shoqatës së grave afariste në Republikën e Maqedonisë së Veriut, dhomës ekonomike të grave të Shqipërisë, si dhe shoqatës së grave afariste të Malit të Zi. Zonja Afërdita Saracini Kelmendi foli për nismën e këtij organi që do t'i bëjë bashkë gratë në projektimin e aktiviteteve të cilat janë drejt finalizimit dhe që kanë qëllim të përbashkët fuqizimin e gruas dhe rinis. Atër zonja Afërdita, sa po në shkrua dhe ky memorandum i një bashkëpunimi të grave nga 4 shtetet e ndryshme, duam të nisim nga fillimi si u bë gjithçka dhe për nismën në fakt të këtij bashkëpunimi mes 4 shteteve dhe grave. Po, realisht nisma filloi në Tiranë. Në konferencën të cilën e organizoi dhoma ekonomike e gruas së Shqipërisë, ku ishim pjesëmarrëse nga gjitha vendet e Ballkanit, erdhëm deri në idenë që të themelojmë një organizëm i cili do të na mbledhte të gjitha, do të na bënte bashkë që të shtyjmë procese zhvillimore më tutje përpara. Edhe zonja Antonella Hako tregoi për pritshmëritë e saj nga ky bashkëpunim, duke i vjuar edhe me ca pika të rëndësishme të cilat i përmendi Valentina Disoska, përfaqësuese e shoqatës së grave afariste të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Marrëveshja që u nënshkrua sot në me të katër vendet e rajonit, Kosovë, Shqipëri, Maqedonia e Veriut dhe Mali i Zi, ka për qëllim të fuqizojë ekonomikisht gratë dhe vajzat sipërmarrëse dhe gjithë trejt. Kjo marrëveshje si fillim do punoj për të harmonizuar legjislacionin midis këtyre të katër vendeve për integrimin rajonal dhe europian. Zajedniçki ki rabotime në ekonomsko jak në njënëzhinate, këtë shto preku zajedniçki aktivnosti, prece preku advokasi lobbying za temata, bide ki na vistinë smetame dhe ka treba da se odraboti në regionalno nivo, dhe ka treba da ja zajak në mezhinate, po na tome që razmenuvame dobri praktiki, që pravime B2B sredbi, që pravime site mëzhni angazhmani koji što se vo sklop në regionot i në aktivnostit e koji što se sega podobni vo regionot i koji što sega se odvivat.